Kur ti mshelesh me bëgjëna, shka bën Allahu? Thot, ti vazhdon të rahmët e zemrës, ti jep ushqim, ti jep pije, të arun qetësije, kur kush të përzije, vazhdon me t'i dhamë një metë, thot, bëgjëna, hajde. Edhe në fund që ka thot, e felaje të ubune ila Allah, as po pëndohështë të Allahu, këta kush t'a ban ti? Kush t'a ban ti me thonë, sot dush gabon dajmeje, banëm zullum, në përkambëm, shkelëm, se në fund kitë halal i kipi muhe. E para prej tëre, Allahu i do ata që ka pendohen. E për mi dasht ata që ka pendohen, duhet me ba gjunahe. Se për mi dasht penduarin, a i qish mu pendu pa gjuna? Duhet me ba gjuna që mu penduhe. Deri sa thot, qatë shumë e donë pendimin, deri sa gëzohet. Gëzohet Allahu Gjellu Ala. Gëzohet. A disa gëzohet? Jo e dini se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam neve na i bie do shembuj ato jo që janë në realitet hak qatë shumë, pa ata edhe ma manalt. Allahu Gjellu Ala shembulli ma i lartë. Mirë për neve me kuptu që ka thonë? Ka thonë Allahu, lallahu, kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lallahu, ka thonë vërtet Allahu, gëzohet me pendimin e njanit për juve. Sikur shembulli ati i cili ka mbet me devën e ti, ku e ka ushqimin, pijen e ti dhe valigjet e ti, tjetës. Edhe bje me flet dhe i hik devja. Qa i hik? I hik jeta. Mit diskretire, s'ka. Pa buk, pa uj. Vdekja e sigurt. Para mendoje, tu ushtri me vdek, do ma thonë me hum shpresën për jetë. Para mendone, nëse s'muni me para mendu këta, para mendone tu gjit njeri në deti, me vdek. S'ka kur kush midis natës, errësira e nalt, edhe ti e tu gjit midis detit dhe çfarë kërkesë kije me të pështu dikush. Po me bëu me të pështu dikush, sa gëzohesh? Pa fund gëzohesh. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu gëzohet ala më shumë kur njëri prej juve pi gjunohet pendohet. Kjo është prej urtësive të para. Domethënë Allahu Gjellu Ala na i ka caktuar gjunohin që të gëzohet kur pendohemi. Gëzohet kur pendohet Allahu te bareke ve teala. Edhe kur të pendohesh dush me ndjek këta. Allahu është të gëzutash. Allahu është të gëzut se une e bona një gjuna, po tash jam të pendu, aja është të gëzue. Ibn Qayyim el-Jauziyje thot, qaj gëzimi i Zotit, nëse për një me është tobja e sakt, qaj gëzimi i Zotit i shef gjurmët të pendimi robit. Qish e përmend ma vonë se e ndjen njeriu kur ban tobe një gëzim që i thot mu kanë të fluturoj. Për i gëzimit madh, mas gjunajt. Jo mas gjunajt, mas tobës. Gjunaj, ja them të gjitha krenarit, pastaj tobja e fladit me një fladitje, e kjo është, kjo fladitje për çkajt është prej gjurmëve të gëzimit të Allahut. Allahu kur gëzohet me një rob, ja shijon edhe ati këtë kratësi. E Allahu Gjellu Ala e ka bo këta për gjunahit. Mësë më konë gjunahit, kitë këto procese s'kanë mundësi më bo. Kjo e para. E dyta, thot, se Allahu te bareke wa teala, për shkak se e don taubën, e ka caktu gjunahin. I thojnë kësaj mesele e sebeb u el musebbeb. Për mu djeg diçka, duhet me pas zjarë. Për me ujit diçka dhe me lag duhet me pas uj. Për me therë diçka duhet me pas thik. I thojnë kësaj mesele e sebeb u el musebbeb. Për me e bo lagshtin, djegjen, flakrimin, duhet sebepi. Mirë. Qfar sebepi duhet që Allahu mu gëzue? Qfar sebepi duhet? Duhet taubja. Po taubja, qfar sebepi ti duhet? I duhet gjunahi. Janë të rënditura. Thot për shkak se Allahu e don këta, e ka caktue. Ban gjuna, vjen taubja, e mas taubës unë e gëzona. Dhe bërë Allahu Gjellu Ala nuk e ka caktu rasisht gjunahin. Kjo e bara. E dyta. E treta, thot se Allahu Gjellu Ala yuhibbu an yatafaddala alejhim wa yutimma alejhim ni'amahu wa yurihim mawaqi'a birrihi wa karamihi. Thot, Allahu për e cilësive të ti e ka se don mja u përmen në robëve nimetet. Don mja u zgjeru nimetet. Don mja u ka dhu se unë jam më i miri te bareke wa teala. Këta që ban? Kur njeri ban gjuna, Allahu Gjellu Ala thot, ban, s'ka problem. Prap unë të pranoj. Ban gjuna, unë apret pranoj. Kjo shka është? Ban zullum, unë prap pranoj.
Ti çka ndjen këtë rast kur ai thot, a e di se çto mimia, me miliona gjunaje që e ke bë, s'ka problem. Këtëm do t'i pranu, ja do t'i fal, hin xhennet. Sa e do ti Allahu në këtë rast? Nuk paramendohet. Sa e do njëri kur dikush pi njerëzve, krijes me krijes, ka bo gabim. Edhe i thot tamam, halal e kije. Çka ndjen ai tjetri? Shkrihet. Kur ti i bo gabim dikujna, fëmijë, prind, bashkëshort me bashkëshorte, ekse me radhë, mik me mik, vlla me vlla, kur i gabon diçka, i ki gabu ran. Sa e ndjen i vrami, familja të vramit, kur t'ja fale? Sa e ndjen? Kush është në këtë rast i madhi? Kish ka ja fal. Të fal te ki. Në këtë rast ki i fal ti ndjejet i vogël dhe këtë çka ja ka fale e sheft madh. Allahu xhallahu ala për me tregu që ta ja ka caktu birit Ademit gjunahin. Për me ka du si unë jam më i madhi. Ban sa du gjunahe. Dhe Ibn Qayyim ka përmend se për i rahmetit të Allahu xhallahu ala është se Allahu ja ka zgjeru njerit atmosferën për me bo gjuna. Kur ti mshelësh me bo gjuna, shka ban Allahu? Thot, ti vazhdon të rahmet e zemrës, ti jep ushqim, ti jep pije, të arun qetësije, kur kush të përzijet, vazhdon me t'i dhamë një metë, të ban gjuna, hajde. Edhe në fund që ka thot, e fela yetubuna ila Allah, as po pëndohesh të Allahu, këta kush t'a ban tije? Kush t'a ban ti me thonë, sot dush gabon ndaj meje, banëm zullum, në përkambëm, shkelëm, se në fund kitë halal i kipi muhe. Kjo janë dëvesh dhe një, këta, ka njerëzi, sikur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po prapë se prapë, gjitha jo mëshire e pejgamberit është një grimc për grimcave të mëshirës Allahu xhallahu ala. Ata thot Ibn Qayyim al-Jauziyja, Allahu te bareke ve teala e don me ja përmend robit se unë jam i madhi, unë fali dhe mëshira ime është shumë e madhe. Për me përmend që ta duhet me ekzistu gjunahi. A e kuptuat pse bojnë gjunahe? Për këtë arsye bojnë na gjunahe. Mirë po Ibn Qayyim al-Jauziyja do ta përmendë edhe më vonë se kjo vlen vetëm për ata që pendohen. Kjo vlen vetëm për ata që pendohen. Ata që spendohen shkatrohen. Ata që spendohen shkatrohen. Mirë po ai që pendohet prej gjunahit. Derisa Imam Nevawiu ka thënë njeriu të mundet më ndodh 100 herë në ditë me bëni gjuna, edhe me 100 tobe, edhe 100 herë ka gëzuar Allahu xhallahu ala. A shejtani çka tenton me thënë 100 gjuna e ki sot. As dven marrë pi Allahu xhallahu ala. Edhe shpesh herë shejtani neve kur bëjna gjunahe, gjënjani bën gjunahe. Gjënjani, si ta ndjesh dikan, që do më të ushtir, sa ai s'bën gjuna, dije se ka iblisizëm. Si doje ai me të kallëzue përsi, dhe ti se je më i ulët se ai, dije se ai ka problem me vetën, jo ti me ta. Kjo është rregull tek neve, rregull. Këtë bojna gjunahe. Këtë. Nuk u ban me ndje se ti, apo nuk ban me ju bo isharet të tjere, unë e zbaj gjuna. Ju e keni hangër. Ju jeni ato gjuna qartë, ato shka bani gjuna Allahu, gjeles juve në mare, kështu me radhë, edhe unë nuk jam prej asaj kategorie, kështu nuk ban me leju njës me menu për neve. Jo, bashkë na bojmë gjunahe. Po shka thojna, elhamdulillah që Allahu xhallahu i ka perdët e mdoja, mbulesat e mdoja. Edhe, rinë rahat me njëni tjetër, nëse për ndryshe, me ba Allahu me i gris perdët, as njani me një nuk bësqeshët. Që ka thonë ki, hoxha i madh dhe kolos, i dije se Ibn Qayyim el-Jauziyja.